Një vjedhje rënd ndodhi sot në mëngjes në qendrën tregtare në lagjen Veri të Shkupit. Katër persona të armatosur me kalashnikov dhe të maskuar me maska në kokë kanë vënë lënë shpërthyese në disa bankomat që gjendeshin në këtë qendër tregtare. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 5 në mëngjes, ku nga një veturë llojit Passat karavan ndalin katër persona me kalashnikov. E gjithë ngjarja është e filmuar nga kamerat të sigurisë të dyqaneve. Policia tha se po merren masa për zbardhjen e rastit. Në orën 5:54 në SBB Shkup është denoncuar se në objektin afares në rrugën Brigada Macedono-Kosovare në Shkup, disa personat armatosur kanë sulmuar rojtarin SHM, ndërsa më pas kanë djekur disa bankomat që kanë qenë të vendosur në qendrën tregtare. Po merren masa për zbardhjen e rastit. Në vendngjarje dolën policë të shumë të shoqëruar nga prokurorë që po kryen hetime. Në hyrje të njërit prej dyqaneve të kësaj qendre tregtare, gjenden bankoma të disa bankave. Nga bankat ende nuk ka asnjë informacion zyrtare për sasinë e parave të vjedhura, por jo zyrtarisht mësohet se të katër bankomatet e vendosur aty kanë qenë plot me para.